të premten në Balkan Talks. Dy javë nga zgjedhjet në Kosovë, analistja Donika Emini beson tek fitoria e lëvizjes vetëvendosje, por kritikon mënyrën e përzgjedhjes së kandidatëve të saj për deputet. Nëse sheh listën e vetëvendosjes, ka të djathtë, ka të majtë, ka ekstremizëm të dyja anëve, ka mbledh afër vetës njerëz të cilët sigurojnë vota. Për Agon Maliqin në këtë fushat, vetëvendosja po mendon edhe për emrin e presidentit. Por kjo mbetet një sfidë me shumë të panjohura. Kur do të ketë nevojë për njërin prej dy partive tjera të mëdha, ose PDK-ja, ose LDK-ja për ta zgjidhur ngërçin? Balkan Talks, të premten, ora 18:30 në Euronews Albania.